Imbrëma, imbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 4, ndërruar të rishikues, pas disa debateve të një pasdijshme politike, do të merremi sot me disa ngjarje të Kronikës së Zezë. Java nisi me një lajm mbi një hotel të hedhur në erë në Sarandë, në qytetin bregdetar Sarandës, dhe dyshohet se autori ka përdorur disa kilogram tritol për të realizuar këtë, por për fat të mirë nuk ka patur viktima në njerëz. Policia ka arrestuar një të dyshuar. Ngjarja nuk është e zbardhur plotësisht, do mundohemi me ftuarit e mi të kuptojmë më tepër. Ngjarja e rëndësishme e Kronikës së Zezë, e cila e drit disi në një botë të errët të undergroundit të krimit organizuar. Sot në prangët e policisë era Leonard Duka, një prej vëllezërve që drejton atë që njihet si klani Duka. Duka është arrestuar në një provincë Brukselit, ndërsa rezulton një person i shpallur në kërkim ndërkombëtar për krime kundër personit dhe për armbajtje pa leje. E akuzohet për përfshirje në vrasjen e Santiago Malkos, një prej njerëzve, nëse kujtohet më të afërt, të Ervis Martinajt. Në pjesën e fundit do flasim për Adriatic Lallën, i cili u dënua me 2 vjet burr nga drejtësia shqiptare, por duket se ka marrë azil politik në Itali. Do mundohemi të kuptojmë si ka ndodhur kjo. Okej, okay, prezantojmë një herë të ftuarit e mbrëmjes së sotme, Claudiana Lala, gazetare e News 4, shënjesër, mirëmbrëma. Mirë se erdhe, Eugen Beçi, mirëmbrëma, ishte drejtuesi krimeve të rënda. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Faleminderit që jeni me mua. Lidona Daci, gazetare kronike, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Arben Hajdermata, ish drejtues i policisë shtetit, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Faleminderit gjithë që jeni me mua. Do ndalemi në tre ngjarje të rëndësishme të Kronikës së Zezë e fillojmë me hedhjen e erë të Bizantit. Konflikti që u zgjidh me shumë kilogram tritol. Këto janë pamjet e hedhjes në erë me tritol të hotelit Bizanti në qytetin bregdetar të Sarandës. Shpërthimi i fuqishëm ndodhi në orët e para të mëngjesit të së hënës, por fatmirësisht askush nuk mbeti i lënduar. 24 orë pas ngjarjes, Sotir Çabiri, djali i Spiro Çabirit, një prej bashkëpronarëve të hotelit, u arrestua si autori dyshuar i ngjarjes. Në njoftimin zyrtar të policisë bëhet me dije se 36 vjeçari mëngjesin e dieshëm në lagjen numër 1 në Sarandë dyshohet se ka vendosur një sasi lëndë eksplozive në hotelin që baba i tij, 63 vjeçar, Spiro Çabiri, kishte në bashkëpronësi me Dimitër Evangjeliun. Në polici, Sotiri ka mohuar autorsin, a i ka treguar se ishte në ambjendet e hotelit në orën 5:50 minuta, pasi kishte arruar një valigje me roba sepse ditën e hënë kishin planifikuar të udhëtonin drejt Anglisë, ndërsa biletat i kishin bler ditën e diel. Por kamera e pikasi atë tek se largoi me vrap nga hoteli vetëm 2 minuta para se të ndofte shpërthimi. Kjo gjë solli dhe arrestimin e 36 vjeçarit e përrjedhoi anulimin e planeve për arratisje. Shkak për këtë ngjarje dyshohet se është bërë një proces gjyqësor që Spiro Çabiri kishte me Dimitër Evangjeliun, i nisur në vitin 2002 dhe në përfundim të cilit, pjesa më e madhe e këtij hoteli do të kalonte në pronësi të shtetasit grek. 36 vjeçari Sotir Çabiri, banues në Sarandë, do të përballet me veprën penale shkatrimi pronës me eksploziv me pasoja të rënda materiale. Si pasojë shpërthimit me eksploziv, u shkatërruan plotësisht hoteli i ndërtuar në vitin 1996 dhe gjithashtu u shkaktuan dëmtime të fasadave të objekteve të tjera në afërsi të hotelit. Ok, Lala, e fillojmë pak me zbardhjen e kësaj ngjarje, një ngjarje shumë e rëndë në fakt. Fatmirësisht nuk ka patur njerëz lënduar, po thjesht për shkak të fatit të mirë, apo jo? Po të shikojmë edhe pamjet, janë realisht dramatike. Mjafton një njeri të kalonte në rrugë, dikush ishte në balkon, edhe nuk di çfarë. Po duke qenë eni që në vendin ton ka aq shumë ngjarje të rënda kriminale dhe aq shumë skandale, duket se ngjarje të tilla që në këndvështrimin tim janë në kufit e një akti terrorist, ka kaluar pa vëmendje, mbas edhe për faktin që Saranda është shumë larg nga Tirana, edhe me sa duket këtu edhe media është më e përqendruar. Mos harrojmë ishte në një zonë banuar, se është për të përfaqësuar kjo. Në këndvështrimin tim është një ngjarje shumë e rëndë, e thash në kufit e akti terrorist, mund të kishte, duhet të jemi sinqerisht mirënjohës në një farë kuptimi që nuk ka viktima. Edhe me thënë drejtë kam pamundur ta shpjegoj se si nuk ka viktima në atë lloj shpërthimi dhe me sasinë e tritolit që është përdorur. Unë do të jap disa detaje të grupit hetimit në lidhje me këtë ngjarje. Më duhet të them që policia e Vlorës ka bërë një punë të mirë, sigurisht është një punë sapo nisur dhe mendoj që duhet shkoj më tej për të kuptuar realisht se çfarë ka ndodhur aty. Është arrestuar Sotir Çabiri, 36 vjeçar, që është një nga bashkëpronarët, pra bashkë me babain e tij, sipas një vendimi gjyqësor kishte 10%
të kësaj prone, bëj fjalë për një proces që zgjaste ndër vite, një hotel i ndërtuar shumë vite më parë në bashkëpunim me një shtetas grek dhe në finale gjykata kishte vendosur që 90% e hotelit t'i takonte shtetasit grek, pra Dimitri Evangeliut, ndërkohë që 10% ta kishin Babe Bio. Mjafton të shikosh pamjet që ne i kemi tashmë Splitter për të kuptuar se sa i tmerrshëm ka qenë ai shpërthim dhe cilat dhe çfarë pasojë është paktën në dëme materiale ka sjell në të gjitha godinat rreth e rrotull. Pse dyshohet Sotir Çabiri? Së pari më lejo të saksoj që sipas ekspertëve gjenier të Reneas rezulton që sasia minimale e tritolit ka qenë 50 kg, jo aq sa është deklaruar në fillim. Sipas për llogaritjeve që ekspertë gjenier kanë bërë, që kanë shkuar nga Tirana, ka llogaritur që në të gjitha kolonat e katit parë të hotelit janë vendosur 50 kg triton. Sotir Çabiri dyshohet që mund të jetë 50 kg tritol. 50 kg tritol. Më rrëfimin e më pas do të pyes, ku mund të gjejë njëri ka shumë tritol edhe kjo gjë. Ndaj po them që policia ka një punë fillestare të mirë, por do duhet të shkojë deri në fund. Pse e them këtë gjë dhe do të jap argumentat për këtë. Sotir Çabiri dyshohet që është një nga autorët e kësaj ngjarje të rëndë, sepse në javën e fundit ai ka qëndruar vetëm në hotel. Ka folur me pastruesen e hotelit dhe ka thënë që nuk e arsye të qëndrosh më në punë, për arsye se ne nuk kemi klient apo persona që do flenë në hotel apo të qëndrojnë aty dhe për këtë arsye ai e ka përzën një farë mënyre pastruesen duke i thënë që nuk ishte arsye të shkonte në hotel. Gjatë gjithë javës ose 10 ditën e fundit ai ka qëndruar i vetëm aty dhe vetëm një ditë përpara se të ndodhte ngjarja ka prer 3 bileta vetëm vajtje në drejtim të Britanisë së Madhe bashkë me nënën dhe babain e tij. Ndërkohë që dy prindrit janë gjendur në banesën e tyre, Sotir Çabiri ka qëndruar tek hoteli dhe diku rreth orës 5 të mëngjesit. Ai ka dalë sipas pamjeve filmike, jo vetëm ato pamje që ne shohim, por janë dhe disa pamje të tjera që janë marrë nga grupi i hetimit. Ka nxjerr prej atje disa sende, përfshirë edhe një televizor të shtrenjtë, pra në ato sende që ka patur në hotel. Është rikthyer sërish për arsye që mbeten për t'u parë dhe vetëm 2 minuta, nëse mund ta them kështu, tani plus minus, sepse duhen parë dhe kamerat dhe orari i tyre, vetëm 2 minuta përpara se ndodhte shpërthimi, ai është larguar nga hoteli. Nga kqyrja që është bërë nga ekspertët gjenier, rezulton që gjithë kati i parë i hotelit ka qenë e vendosur në mënyrë të specializuar, pra kanë qenë ekspert persona të cilët e kanë vendosur eksplozivin në të gjitha kolonat e ndërtesës. Dhe kjo është arsyeja që policia dhe prokuroria ka dyshime për një tjetër person të përfshirë, sepse është e pamundur që Sotir Çabiri, i cili nuk ka njohuri në këtë fushë, të ketë arritur të krijojë vakumin, sepse nuk do të binte dot ndërtesa ndryshe. Pra, ka punuar në një mënyrë të tillë, sikur të ishte, pra në thonjza, një ekspert gjenier i specializuar. Dhe çfarë ka ndodhur në pjesën mbrapa, pra nga ana e shëtitores, ka një tjetër kamera e cila ka rezultuar e dëmtuar pjesërisht, po shpresat e ekspertëve janë që përmes serverit qendror të gjejnë pamjet e sigurisë, dyshohet që në atë mënyrë të kanë hyrë edhe bashkëpunëtorët. Për fat mirë nuk ka viktima, por po të shikosh dhe nga dëmet që përllogarisin ekspertët, deri në afërsi të portit ka patur dëmtime të fasadave të hoteleve apo ndërtesave të tjera. Dhe ka qenë një çmenduri e madhe, ka qenë një fat shumë i madh që aty nuk ka patur njerëz qoftë edhe rastësor, se mund të ketë prindër të cilët mund të çojnë fëmijët në spital për shkak të një temperature, mund të jetë një person i cili del për të bërë një shëtitje, mund të jetë dikush që ka qëndruar në një darkë deri vonësh duke u kthyer. Ka qenë krejt rastësi që aty nuk ka patur viktima, por për masat asaj ngjarje, sasia e madhe e tritolit, vendi ku ndodhej hoteli, në një zonë, mjafton ja, kemi pamjet të mbrapa. Shumë mund të jenë edhe më shumë se 50 kg, po është sigurisht pra, ju thash, sasia minimale që thon ekspertë gjenier Treneas është 50 kg, mund të jetë edhe më e lartë, do të pritet akti ekspertimit. Por shpërthimi ka qenë realisht shkatrues. Dhe prandaj kjo ngjarje ka nevojë për një hetim të thelluar. E para për të kuptuar që kush ka bashkëpunuar me Sotir Çabirin për të bërë montimin e lëndës eksplozive. Ku e ka siguruar? Që është 26 vjeçari autor. Për çfarë? 36 vjeçari. Ju thash para pamjet filmike. Është dëshmia pastruese e cila është dëshmia pastruese e cila nuk ka qenë në punë gjatë gjithë javës së fundit, që ka qenë aty, po më fal. Për të montuar 50 kg tritol, ne kemi dy ekspert, një ish prokuror dhe një oficer policie në karrierë, për të montuar, për të hapur ata vrimat, pra që vihet tritoli, dhe për të montuar në kolona që janë beton, nuk e paska konstatuar, pra se kjo është logjika që po ndjek edhe grupi i hetimit. Si ka mundësi që
Sotir Çabiri, i cili ka fjetur gjatë gjithë javës në hotel, dhe ka fjetur në katin e partë hotelit, që nga montuar dhe pas ka kaq shumë shkatrim për shkak të mjeteve të posaçme që përdoren për hapjen e vrimave, nuk e ka konstatuar. Se kjo është pyetja e parë që ngrihet. Pra si ka mundësi që pra, një person i cili nuk ka lidhje, nuk kam lidhje me shpërthimin, unë nuk ktheva në hotel se kisha harruar diçka dhe do iknim jashtë Shqipërisë. Kështu duket se ka thënë Çabiri. Po, por pamjet, por pamjet filmike, po, dhe është e vërtetë ajo, dhe nuk e pranon akuzën, por pamjet filmike dhe të dhënat e siguruara përmes dëshmitarëve dhe të dhënave të tjera, se çfarë ka ndodhur? Pasi ka ndodhur shpërthimi, ai është rikthyer prapë dhe ka dëshmitar që kur është pyetur çfarë ka ndodhur, ai ka thënë po, këto gjëra kështu zgjidhen. Do të thonë ka aq shumë detaje të tjera që se ka pohuar, pra mund të them. Jo, nuk mund të them se ka pohuar, se ta pohoj do thotë ka disa kritere ligjore, të cilat duhet ti pranoj përmes proces verbalit, por po ju them që fakti që ka qëndruar një javë dhe ka shkuar dhe shkonte në orën 2, sipas pamjeve filmike të bizneseve të tjera, dhe dilte prej aty të nesërmen, pra shkonte për shkakun të hënë në orën 2 dhe dilte të martën në orët e para të mëngjesit. Atëherë pyetja hetuesve, njëra prej pyetjeve ka qenë si ka mundësi që ju keni hyrë dhe keni dalë nga hoteli për kaq ditë me radhë, nuk keni konstatuar në asnjë moment që është dëmtuar, pra ka patur tentativa për të hapur vrimat për të vendosur Tritoli. Dhe sepse ai Tritol nuk mund vendoset brenda një ore dhe as brenda një dite. Do kohën e vet të nevojshme për të bërë gjitha. Çështja është, a do të arrijë grupi i hetimit të shkojë deri në fund, të gjejë të gjithë zinxhirin? Kur siguruar Tritoli? Kush është personi i cili e ka ndihmuar. Për cilat arsye, se shi çfarë ndodh. Problemi është që gjykata vërtet kishte vendosur që godina i përkiste në 90% shtetasit grek, por nga ana tjetër, prona, pra trualli, i përket familjes Çabiri. Është një trualli i cili në vlerën që përllogarisin ekspertët, shkon në 2 milion euro. Pra, pavarësisht se hoteli është shkatruar, trualli është i tyre, pra ka kaq shumë detaje dhe unë mendoj që duhet parë edhe procesi që ka zgjatur vite me radhë. Dhe hapim pasaj dhe debatojmë çka edhe me panelin, po pyetja që kisha është, juve e përsëritë disa herë, ai kthehet 2-3 minuta përpara shpërthimit edhe del sërish. Duket sikur e lë veten të kapet në flagrant. Si ka mundësi që lë një provë kaq të fortë kundër vetes? Këtë do duhet ta sqaroj grupi hetimit, po mendoj që të thash, logjika që po ndjekin hetuesit ka të bëjë me mënyrën që ai ka pra me faktin që ai nuk e ka pranuar në punë pastruesen. Prerja e biletës vetëm një ditë përpara. Marrja e disa sendeve personale nga hoteli por edhe televizorit. Largimi dhe rikthimi prapë në hotel dhe rikthimi pasi ka ndodhur shpërthimi. Pra janë të gjitha këto televizor me vete kjo detaje, po tani ato janë pamje filmike, nuk e them unë si gazetare, është pamje filmike e konstatuar nga grupi hetimit dhe këto janë detajet e dyshimta. Sepse ne në pamje të parë, na duket si një gjë banale në pamje të parë, po asnjë krim nuk është perfekt. Dhe mendoj që në rastin konkret, për këtë arsye, personi në fjalë është arrestuar si i dyshuar për këtë vepër penale. Tani hetimi më tej do të tregojë, është vërtet i përfshirë, nuk është vërtet i përfshirë. Ka bashkëpunëtor apo nuk ka bashkëpunëtor? Por fakti që ai del me televizor, fakti që ai rikthehet aty, fakti që pasi ndos shpërthimi rikthehet prapë, është i dokumentuar. E qartë, okay. Të hapim pak bisedën. Ajde Mataj, atëherë, edhe si ekspert e njohës si i sektorit, ndoshta dhe çështjeve të tilla. Spari, zonja Lala tha, janë ekspert ata që mund të kenë montuar Tritolin. Cilët janë këta ekspert? Kush është profili këtyre njerëzve? Çfarë janë këta? Jo, unë mendoj që... Çfarë profesioni kanë? Ekspert në tani në montimin e këtyre landëve eksplozive, ndoshta në kuptimin e ekspertit mirëfillt ose të shkollimit, nuk mendoj që mund të jetë, por siç në gjitha fushat ose në gjitha llojet e krimeve, mendoj që edhe krimi i vendosjes eksplozive ka një evolim, do thosha unë. Pra, si tush janë specializuar njerëz sepse ne jemi mësuar të dëgjojmë dhe të shohim që kapen mina me telekomandë her pas here. Pra, kemi të bëjmë me njerëz që arrin që t'i montojnë nëpërmjet celularëve. Tani Edermana e fakt, që ka ekspert që vënë eksploziv, ka ekspert që i vënë të... Po, mi më... Prestigji jo shumë kohë përpara. Jo, pra, ekspert... Ka profile njerëz të caktuar që merren me këtë gjë. Jo, në kuptimin e... Në nuk e di si quhen ata, çfarë punojnë. Të licencuar. Në kuptimin e aktivitetet kriminale, thosha. Unë që... Që ka njerëz që kryjnë krime që s'kan pas nevojë që të bëjnë stërvitje të jenë pjesë e forcave të armatosur e të policistetit. Pra, dhe në këte pikë, unë mendoj që
Persona që kanë munduar, ndoshta, ne nuk jemi të sakt për shkak sepse nuk kemi informacion, nëse ka qenë shumë e nevojshme të jenë realisht, shumë ekspert, që si thotë zonja Lala që të arrinë që të bëjnë vrima, apo objekti ka qenë një gjendje të degraduar për shkak se është ndërtuar shumë më herë dhe nuk ka pas nevojë që të shpohen kolonat, po thjesht lidhet eksplozivit, lidhet ndoshta me mënyra shpërthimit, sepse nuk e kemi të qartë prapa akoma nga prokurori thotë që ka qenë ekspert. Le ta marrim të Mirqan. Cili është profili? Atëherë, jo, po ngatrojmë dy gjëra. Ti je ekspert i punësuar në forcat e ushtrisë apo në forcat rene, është një gjë tjetër, dhe ti je ekspert që vjen nga bota e krimit, është gjë tjetër. Ideja është që grupi, këtë dua të sqaroj, sepse ideja është ekspert. Ideja është të kërkoj shumë disa dermata, po dua ta sqaroj këtë moment. Sipas prokurorisë, personi i cili ka montuar eksplozivin është një person i cili ka njohuritë e duhura. Pra mos ta ngatrojmë dhe mos të ngrej aludime sikur është pjesë e strukturave shtetërore. Unë nuk e di kush është personi, por grupi hetimit ka dyshime që është një person me njohuri të posaçme. Jo domosdoshmërisht ky person është pjesë e strukturave, pra. Nuk përjashtohet, por nuk mund ta them se po duket sikur unë po them që është pjesë e strukturave. Jo, është një person i cili ka njohuri të posaçme, sepse po të japësh mua të montoj tritole dhe të bëj mekanizmin e shpërthimit, nuk e bëj dot. Nuk është se nuk dua, lexoj dosje sa të dua, por nuk e bëj dot. Gjithë aktivitetet ekonomike. I cili mund të jetë një ekspert i licencuar nga ata që vën normalisht dhe bashkëpunon me kriminalë, po ashtu që kam thënë ta bëj se. Sot kemi gjithë këtë aktivitet ekonomik që përdoret lëndë eksplozive në ndërtimin e rrugëve, të tuneleve, pra që mund të përdorin gurore, të përdorin mundi. Gjithë njerëz që din ta përdorin se të vendosin eksplozivin sa të duash. Pavarësisht qëllimi pastaj është për aktivitet kriminale, për këtë. Pra, ju po thoni që ka shumë njerëz që mund ta bëjnë. Absolutisht, unë mendoj që ka shumë njerëz dhe nuk është që të jenë tamam të shkolluar dhe të jenë ekspert mirëfill të që siç po thotë zonja Lala, që të jenë ekspert mirëfill të certifikuar për vendosjen e atij eksplozivi. Plus që thash ne këtë moment e kemi disa gjëra të paqarta që ne nuk na lënë të shprehim mendimin, pra. Çfarë është e paqartë? Çfarë është ajo që të çuditë më tepër në këtë histori? Sasia e tritolit, fakti që ky njeri ikën dhe pas 2 minuta është përse. Tanë, jo, gjithmonë flasim të pjesa vendosjes së aty. Ne nuk e dimë se si është vendosur, do thotë, nga sepse ekspertiza nuk ka dalë. Nuk e dimë nëse ka qenë nevojshme siç thash shpimi kolonave apo thjesht lidhja eksplozive rreth kolonave. Pra kemi shumë gjëra të paqarta që ne pastaj të aludojmë dhe të krijojmë dhe atë imazhin atij specialisti që ka vendosur atë lëndë eksplozive në. Pavarësisht kësaj ne shohim pamjet e dermata e është rrafshuar. Kush e ka bërë atë punë ka për mirë. Kjo është sigurt. Jo, e rrafshuar. Tani rrafshimi bodhe të vazhdojmë me këtë debat. Edhe ideja e këtyre honësive edhe në një kolonë qendrore të një objekti X mund të rrafshohet, pra nuk është e thonë gjë. Ideja e këtyre honësive nënkupton gjithçka tjetër që ka të bëjë me hetimin. Dhe hetimi procedural arrin të kuptojmë që nga gjitha këto detaje që ne po përmendim, kemi të bëjmë me një vepër penale të kryer në bashkëpunim. Ky është helbi gjithçkaje. Një person i vetëm nuk mund të bëjë diçka të tillë. Pastaj është ekspert i licencuar, i paliçencuar, e ka mësuar nëpërmjet internetit, dhe e ka mësuar nga përvoja mënyrën se si do bëj ndezjen e lëndës eksplozive, është tjetër problem. Problemi kryesor në grupin e hetimit dhe në gjithë të ngjarje është për të kuptuar se si dhe kush ka vepruar në këtë vepër penale e cila për hir të vërtetës është shumë e rëndë. Unë e shikoj patjetër me bashkëpunim, sepse janë veprime të cilat do donin të paktën njohuri. Të pak të njohuri, qoftë edhe për të kryer ndezjen e lëndës eksplozive. Dhe jo vetëm për vendosjen, si që shpjegoi zonja Lala, por edhe mënyrën e ndezjes si një lëndë eksplozive, aq më tepër që ekspertët thonë që është një sasi e madhe, nuk mund të themi se sot. Ju shpjegoni faktin që 36 vjeçari ka lënë të provë, siç e thash pak më parë. Largohet dhe kthehet pas 2 minutave dhe shpërthehen. Këto janë detaje të cilat nuk kanë lidhje me tipologjinë e ngjarjes, sepse kanë lidhje me kriminologjinë, me sociologjinë e kuptimit të veprimeve që kryen një autor, i cili ka menduar, ka bërë një plan, ka disa ditë që punon në kolona. Gjithkusht që don në veprimet që kryen, patjetër që don në veprimet që kryen dhe aq më tepër duhet të marrim dhe tipologjinë e ngjarjes për të kuptuar problemin kriminologjik. Për të realizuar me një ekspert shumë të mirë, ai mbase nuk do donte 50 kg tritol, ai do donte 25 kg tritol. Po këtu hyn në lojë mlefi, këtu hyn në lojë hakmarrja, këtu hyn në lojë vetgjysia, të cilat e bëjnë autorin e veprës
penale të kryej dhe veprime të cilat askush nuk mund të kur thoni veçësia, cila është ideja? Mund të kryej normal. As ai që e mori me gjykatë ashtu. Pikërisht, duke patur në konsiderat dhe historikun e ngjarjes, duke patur në konsiderat faktin që një konflikt i hershëm civil nuk ka arritur të zgjidhet nëpërmjet gjyqësorit, nuk ka arritur të zgjidhet sepse flasim për një ndarje prone 90-55, 90% ka një shtetas, 5% një shtetas tjetër, 5% një shtetas tjetër. Dhe problemi vetëm ka qenë në ndarje në natyrë që i quen gjukata të pronës dhe fakti që prona, me ajtë sa unë kam studuar për në lidhje me këtë rast, faktin që prona nuk mund të ndaje fizikisht në natyrë, atëherë gjukata i jep kompensim 2 bashkëpronarve të tjerë që kishin 5 dhe 5%, mos dashja, mos pranimi me këtë vendim gjukate, kalon në vetë gjysi. Dhe vetë gjysi është dhe motivi kryesor që ka quar dhe vetë policin të arritë të gjejtë dhe të identifikoj personin. Pasaj në tipologjin dhe kriminologjin, si që tash më parë të ngjarjes, duhet arrim të kuptojmë që gjithë ky eksploziv ka të bëjë me mlefin, gjithë ky eksploziv ka të bëjë me një situatë të jashtëzakonshme për të cilën duhet të zgjidhet këtu duhet marr parasysh grupi i hetimit për të përcaktuar dhe jo vetëm cilësimin e veprës penale se nuk mund të jemi vetëm këqë 105 shkatrimi pronës është në 100 është në 152 i kodit penal është paragrafi 2 që ka një dënim nga 5 deri në 10 vjet kur sjell pasojë të rënda por nga pikpamja e anës subjektive duhet parë nga grupi i hetimit dhe në formën e bashkëpunimit për të konsoliduar iden që ky person a ka patur dieni për pasojat që mund të sillte jo vetëm shkatrimi, po dhe dëmi që mund të shkaktojnë njerëzve. A mund të kemi të bëjmë një vrasje masive që mund të kemi sipas nën 79 të kodit penal, por vrasje më shumë se disa personave e mbetur në tentativë në rastin konkret dhe për fat të mirë. Të gjitha këto janë hipoteza të cilat do të ngrihen pasi të krijohet dhe të tabloja e qartë edhe e bashkëpunëtorëve. Por me veprimet që ne shohim, duket se absolutisht është e pamundur që me një person të vetëm të kryet gjithë kjo veprimtari kriminale e rëndë. Një gjë, po ta shikosh pamjen, shpërthimi ndodh në orën 52 minuta e 15 sekonda. 35 sekonda më vonë ti ke aty kalimin e një automjeti. Në më thënë, e gjithë sekonda më përpara të kalonte. 30 sekonda më përpara të kalonte, aty mund kishim një tragjedi. Pastaj po ta shikosh makina ecën avash, shikon se çfarë ndodhi dhe thjesht largohet, pa kuptuar asë çfarë ka ndodhur, asë çfarë po ndodh aty në atë moment. Dhe ky nuk është problemi i vetë gjyqësisë, po është mos funksionimi i sistemit drejtësisë. Sepse është 20 vite proces gjyqësor që ata dy pronar ose bashkëpronar nuk kanë gjetur një zgjidhje nga drejtësia. Gjyqësia këtë nuk kupton. Po pra, po pikërisht pra se këtu është problemi që funksionon gjyqësia. Se u zgjidh me Tritol një gjë që ishte zgjidhur ndërkaq nga gjykata, duhet ishte zgjidhur pasi për një kohë më shkurtër. Gjyqësia arrimi do shikojmë të vendimet e gjykatës, po. Atëherë, sa i përket akt të ekspertizës paraprake, se zotja Edermata i tha që duhet sqaruar, ekspertët gjenier të Reneas kanë përcaktuar që shpërthimi është bërë me telekomandë. Dhe shtrimi i kallëpeve të Tritolit ka qenë disa vatra kryesore dhe ka qenë në bazamentin kryesor të kolonave, çka do thotë që autori ose autorët e dyshuar kanë patur si qëllim për ta shkatruar tërësisht ndërtesën. Dhe kësaj logjike grupi hetimi të jetën për një arsye, nëse do të ishte një sinjalizim, një mlef, apo një inat i vogël, apo një gjë sa për të thënë që mund të trembi, nuk ishte arsye e para të përdore një sasi ka që madhe, dhe e dyta nuk ishte arsye pra mund të përdore një moment tjetër. E dyta, grupi hetimit, dikush po më informon në këto momente që po në ndjek, ka rritur të identifikoj targën e një automjeti, e cila aktualisht që ne flasim është në kërkim, nuk mund ta bëj dot publike për arsyet e hetimit, por rezulton që ka kaluar rreth 40 sekonda pra nga momenti. Është makina që sot është jo automjeti që kalon, është një tjetër automjet nga një tjetër kamera sigurie, që prej aty mendohet që të jetë edhe telekomanduar në një farë mënyre i gjithë shpërtimi. Çka do thotë, hetuesit nuk janë duke parë si një krim të kryer nga një person i vetëm, por nga një grup personash. Dhe tjetra është të vendosja e Tritolit do të përcaktoj më pas edhe shumë detajet të tjera që do të përcaktoj një farë mënyre identikitin e personit i cili ka bërë edhe montimin, sepse ka dy mënyra, e shpjegova pak më herët përmes shpimit, po përmes edhe vendosjes ose lidhjeve te kolonat. Por ama në momentin që bëhet lidhja te kolonat, ka nevojë për vakum, pra ka nevojë të vendoset një tjetër shtresë me qëllim që të krijojë vakumin dhe të ndodh shpërthimi. Në të kundërt, lënda eksplozive nuk e jep dot efektin. Pra, ngadoj që të shkojë grupi i hetimit, të gjithë
përpjekjen që ka bërë për të kuptuar të gjithë dinamikën e kësaj ngjarje dhe mekanizmin shkon tek përfundimi që personi ka një uri të posaçme, pra ai që ka vendosur ekspozimin ka një uri të posaçme. Shohim vendimin e gjykatës apelit në 2011-ën, gjykata konfirmoi që Dimitër Evangeliu kishte 90% pasurisë dhe dy të tjerët, Spiro Çabiri dhe Evangel Shtuka nga 5%. Ta lexojmë shumë shkurt, në vitin 2015, përmes vendimit të gjykatës së Sarandës, është vendosur që prona hotel bar restoranti lihet në pronësi paditësi Dimitër Evangeliu, ndërsa ky fundit detyrohet të paguante Spiro Çabiri dhe Evangel Shtukës nga 46.000 euro, secilit pra 5% vlerës totale të objektit. Pjesa e bashkëpronësisë paditësi Dimitër Evangeliu është vlerësuar në shumën 828.000 euro. Pjesa e bashkëpronësisë paditurit Spiro Çabiri për 5% është vlerësuar në shumën 46.000 euro dhe pjesa e bashkëpronësisë paditurit Shtuka është vlerësuar po ashtu 46.000 euro. Kjo në vitin 2015. Shohim tani 2022-shin, pra tre vendime. Apeli Gjirokastër 2011, Saranda 2015 dhe Gjykata e Lartë në 2022-shin. Çfarë tha Gjykata e Lartë në 2022-shin? Gjatë fazës së parë të pjestimit është vendosur që sendi i cili ishte objekt pjestimi është në emër të personave fizike si i tillë do pjestohet. Në këto kushte, lidhur me këtë gjykim, nuk mund të ngrihen pretendime se jemi përpara rastit të likuidimit shoqërisë së thjeshtë, pasi nuk kemi të bëjmë ndarje të kuotave, por me pjestim të një sendi konkret. E as të ndryshohet natyra juridike e padisë në shqyrtim. Çdo pretendim në lidhje me bashkëpronësinë, pjesë takuese, sendet që do të pjestohen është zgjitur me vendim të provë formës së prerë me numër 236 datë 25/2011 gjykatës së apelit Gjirokastër ka përbën gjithë të gjykuar për gjykatën. Kolegji shmose në fazën e dytë gjykata nuk mund të hyjë sërish pretendimeve për fazën e parë, të cilat kanë marrë përgjigje dhe janë të detyrueshme për fazën e dytë. Atëherë, prokuror, na shpjego nga këto vendime gjykate. Nga pikpamja civile, gjykata ka konstatuar që një bashkëpronësi e këtij sendi në rastin konkret të hotelit nuk mund të ndahet në natyrë, nuk mund të ndahet fizikisht. Ç'nën kupton? Pasi ka vendosur që përqindja 90% që ka një shtetas grek me origjinë greke dhe 5% që ka një shtetas shqiptar dhe një shtetas tjetër shqiptar, nuk mund të ndahet e nuk mund të jetë posedues real i sendit i 5%-it, sepse nuk mund të marrë gjysmë dhome, po themi, por ta perifrazoj. Jo, por pse përqindja të qëllon, edhe në rast se përqindja të qëllon e 5%-it në dy dhoma, ato dy dhoma nuk janë të konsideruara për të ndarë nga gjykata fizikisht, sepse nuk ka servitut kalimi, nuk ka koridor ku të ve, nuk ka hyrje, dalje dhe gjykata me të drejtë, kur një send nuk mund të ndahet, detyron që bashkëpronari kryesor t'i dëm shpërblej në vlerën e vërtet personat. Dhe deri këtu nuk ka zgjidhje të keqe në përpjestimin e sendit. Dhe gjykata një gjë të tillë ka bërë. Po siç duket, 2-5%-çat, prandaj vazhdojmë të kthehemi te ngjarja penale, duke lidhur konfliktin civil në gjitha këto gjyqje që janë bërë. Të gjitha gjyqjet që kanë arritur dhe me një vendim të gjykatës lartë që si themi ka vullosur këtë ndarje të pronësisë dhe mos ndarje të sendit fizikisht, por nëpërmjet shpërblimit të dy bashkëpronarëve të tjerë, fakti që ngjarje penale ka ndodhur e tillë për të rrafshuar të tërë hotelin tregon më së miri, më së qarti dhe për grupin e hetimit që nuk kanë qenë dakord me këtë vendim gjyqësor dhe duke mos qenë dakord me këtë vendim gjyqësor kanë bërë të pamundur që të gëzoj pronën dikush tjetër. Për këtë arsye dhe motivi kryesor sigurisht që është vetë gjyqësia dhe mos pranimi i këtyre vendimeve. Dhe me tritoni që është e që zgjidhur në gjukat, ka pa aftësi nga gjukata, qëfar ndonë? Nuk kemi me pa aftësi nga gjukata, këtu drejtësia ka folur në të tëra shkallët. Këtë drejtësia ka folur në tëra shkallët. Është çështje e edukimit penal të qytetarit, përsa i përket faktit që mos pranosh një vendim gjyqësor dhe ta zgjidhësh në formën më brutale të mundshme, nën kupton që jo se nuk ka funksionuar sistemi i drejtësisë, nën kupton që qytetari nuk ka gjetur rrugën e dur dhe për këtë arsye duke më zgjetur rrugën e dur, patjetër që do ketë në ndëshkim penal. Pyetja është dhe nga motivi që ndodhi. A kishin vendosur drejt gjykatat se patjetër. Kur flet gjykata nuk flasim ne, po kjo i takon zbatimit. Po sigurisht që një vendim gjykate mund të gjykohet. Derisa të tre shkallët e gjykatës kanë folur në një formë të tillë, atëherë nuk mund të themi që ky 5% ka pasur të drejtë të zgjidh në këtë formë. Ka forma të tjera ligjore për rishikimin. Jo, po flas për faktin që një vendim gjykate, pra një vendim gjykate nuk ka qenë fjala e fundit. Sistemi, jo, ka qenë fjala e fundit se është edhe gjykata. Fjala e fundit ka qenë tritoli. Po fjala e fundit e personit. Nuk ka qenë fjala e fundit. Fjala e zgjidhjes së konfliktit civil. Problemi është zgjidhja e zvarritjes proceseve gjyqësore. Ne ai tim cili ka qenë pretendimi i familjes në fjalë, pse nuk ka qenë dakord në vendimin e gjykatës, ka patur një pretendim? Unë nuk dua të hyj fare pretendimit tani.
Ajo çfarë mua më shqetëson ka të bëjë me një fakt. Gjykatat në Shqipëri zvarrisin pafundësisht çështjet e pronësisë. Besoje nisi edhe Daci ta thoshte këtë gjë. Dhe duke pavarësisht se këtu ka një vendim gjyqësor të formës prerë, duke u zvarritur procesi ndër vite në një farë mënyre me spalve të përfshira në konflikte për çështje pronësie, thellohet aq shumë konflikti dhe mllëfi mes tyre, saqë edhe kur jepet ky vendim i drejtësisë, nuk po hy fare, po e pranoj si të mirë qen, mund të jetë i drejtë, nuk e diskutoj dhe ka folur gjykata në të tjerë duhet heshtim. Por zgjatja në kohë e ka thelluar dhe e ka qarë aq shumë atë mosmarrveshjen me spalve, sa më pas çfarë ndodh? Nuk pyesin më për vendimin e gjykatës. Shkojnë tek vetgjysia, pra përpiqen të hakmerren në forma të tjera. Çfarë do lloj vendimi që t'i jap gjykata? Sot në Shqipëri ne nuk kemi një edukat penale dhe këtu bie dakord me zotin Beqi që qytetarët janë të kthjellët që ta pranojnë po gjykata vendosi dhe unë do ta pranoj këtë vendim gjykate. Jo zotri, prona është e imja, pra vazhdon me të njëjtën kumgulje dhe konsistencë. Në këtë kuptim në pjesën ndërmuese po ti shikosh e mbani mend çfarë ndodhi. Mos e harrojmë që nuk është vetëm kultura. Un do thoja këtë edhe ajta debatojmë duhet gjë drejt armatës. Mos e harrojmë që sistemi gjyqësor ka qenë nuk po them me të drejt 100%, po më i perceptuari në gjitha anketimet si korruptuar. Pra vendimet e gjykatave shpesh herë në fakt korrupsioni është endemik dhe korrupsioni është problematik në të gjitha anketimet. Që qytetarët nuk kanë pasur besim shpesh herë në vendimet e gjykatave. Patjetër, dhe këtu e thash. Pra ajo thjesht e mungon një kulturë për korrupsion, perceptimi për korrupsion është një kulturë prapë. Perceptimi për korrupsion është shumë i lartë. Çfarë po ndodh sot? Në çfarë ka ndodhur vite me radhë në hipoteka? Ne kemi 10 raporte që janë zhdukur fletë të tëra. Dhe në momentin që ka shkuar historia te gjykata ka qenë me shpatullë pas murit se s'ka ditur ç's bëj, sepse i kanë zhdukur provat, i kanë shkatruar, i kanë tjetërsuar e tjera me radhë. Por çfarë dua të them me këtë? E mbani mend masakrën e Velipojës, ju kujtohet? U vran 4 veta për çadrat, për shezlonët e plazhit. Domethënë sepse në fund fare asnjë palë sot në Shqipëri nuk ulet një moment dhe çikoj. Unë nuk e di kush e ka drejtën në këtë rast. Gjykata ka thënë ka shteta si Dimitër Evangeliu dhe absolutisht do ta respektoj vendimin e gjykatës. Por zgjatja ka shumë e procesit, 20 vjet proces. Imagjinoje 20 vjet që këto palë janë përplasur, di që dhe një palë tretë që ka qenë interesuar ka ndruar jetë njëri nga ato që ishte palë tretë në këtë proces. Pra, një palë interesuar për këtë çështje dhe ka qenë e përfshirë, ka ikur nga kjo botë pa e ditur dhe pa e zgjidhur çështjen, e kupton? Dhe thellohet aq shumë hendeku mes tyre sa shkon vetgjysi më pas. Dhe ky është problem shumë i madh, prandaj çështje të tilla ka nevojë që të ketë përshpejtim. Ne kemi gjykatën me këtë fjali do ta mbyll, të apelit jurisdiksionit përgjithshëm. A kemi gjithë Shqipërinë, kemi bërë vetëm një gjykatë apeli. Imagjino kur do t'i vi rradha një çështje të ngjashme. Pas 5 vjetësh, pas 7 vjetësh. Okay, po çfarë do të thotë personazhet të cilët na kontaktojnë her pas here, kanë probleme me pronat, janë ndër vite çështje të tilla dhe vinë te gazetarët sepse nuk po gjejnë dot zgjidhje nga drejtësia. Dhe konfliktet e pronësisë pa diskutim që do të prodhojnë pafund ngjarje të tilla sepse nuk po marrin dot zgjidhje. Para disa ditësh më kontaktonte një zotëri, kam thotë të gjithë dokumentacionet, nga hipoteka i rezultonte certifikat tjetër, në gjykat ka vajtur dokument tjetër dhe nuk po i mbledhin dot dokumentacionet për të provuar pronën e tyre, për të marrë pronën e tyre. Dhe patjetër fakti që këto procese do zgjasin ndër vite, janë 20 vite, 20 vite inat, 20 vite sherr, 20 vite grindje. Ti ke marrë më shumë para, më ke dhënë paratë mia, është toka ime, është prona ime, patjetër që do kishte inate dhe do kishte mllëf. Sigurisht... Dhe gjithaj mllëf ai është bërë aty duke e zhbërë gjithë hotelin. Nëse ne sa shohim aty që në 2016 ka një vendim të apelit të Gjirokastrës, do thotë që jemi si inati nuk ka dalë prapë dhe prapë situata nuk është zgjidhur. Çështja e inatit, çështja është që ne duhet kuptojmë që zgjidhet pavarësisht nga të gjitha ato që ju përmendi dhe unë them shumë më tepër probleme që ka gjyqësori shqiptar. Por nuk është ky rasti i tanishëm i konkreti, sepse ka shumë arsye për të menduar që njeriu duhet ta zgjidhë çështjen në gjykatë. Dhe duke zgjidhur çështjen, s'po them në gjykatë, duke zgjidhur në institucione shtetërore, duke zgjidhur në institucione shtetërore të cilat duhet të jenë sa më fleksibël, duhet të jenë sa më në shërbim të qytetarit, sigurisht që nuk do jemi në këto situata. Por çfarë do zgjidhë institucioni shtetëror zoti Beqi kur këtu janë shkatruar të gjithë dokumentat e pronave ndër vite? Po them, këtu absolutisht jam kundër, të lutem, absolutisht jam kundër dhe ju e dini qëndrimin tim për këtë pjesë, jam kategorike, çështjet duhet shkojnë në rrugë institucionale.
Problemi është po të japë dhe kundër argumentin, këtu është shkatruar çdo gjë. Proceset e pronësive janë proceset më të vështire dhe ju e dini. Sa dhjetra hetime qelen për çështje pronësie. Dhe vetë harta gjyqësore dhe vetë organizimi do bëjë që të zvarriten shumë më tepër. Prandaj do duhet një zgjidhje sa më shpejt edhe përqasjen e drejtësisë të qytetarit sa më pranë. Gjithsesi, precedent shumë i rrezikshëm ky është. Kjo lloj vetgjyqësie, kilogram pafund tritoli për të zgjidhur një çështje pronësie. Normalisht që është një precedent shumë i rrezikshëm. Për gjitha ato që u thanë edhe këtu, nga zonja Lale dhe nga shprokurori, mënyra që është vendos, vendi ku është vendos, në mes qytetit, në një rrugë pothuajse kryesore të qytetit, sepse aty është rruga që shkon edhe për në portin e Sarandës, për në portin e Peshkimit, pra është rruga ndër më kryesore në buzë shëtitores, kulvizet dhe fatmirësisht, si që u tha dhe këtu, që nuk ka viktima. Por, qofse të analizojmë shkaqet e incidentit pastaj, të cilat unë mendoj që edhe në ndimojnë ndoshta në procesin e hetimit, ram të akord dhe mendoj që bim të akord që është çështje gjyqësore. Por, këtu, do thosha unë, kemi një formë ndryshe, sepse në fund fundit, gjykata ka dhënë vendimin e saj. Edhe në gjitha shkallet, pra, edhe gjykata e lartë ka dhënë vendimin e saj, të cila ka ndarë pronën si mas gjykimit, sepse ne nuk është që ja dim historikun zëna filën e pronës, por e morën të mirëqenë se s'kem nevoj që të hymë asaj analize, morën të mirëqenë se vendimi gjykatës është kë. Rasti tilë tani që qofë se autorit dyshuar, sepse dhe në këto momente ne kemi autorit dyshuar, zëtërin, nuk është në dakord me një vendim gjykate, është ajo që i tha dhe prokurori që shprej kaq shumë i nat dhe mlef, sa nuk merr parasysh asnjë rrethon tjetër ose asnjë dëm anësor që mund shkaktoj. Për vendosjen dhe për shkatrimin e kësaj prone. Por duhet kuptuar edhe një gjë që ndoshta është një diçka që siç e tha dhe zonja Lala që toka është e zotris, të pak të në këshu pretendohet, sepse ne nuk është që kemi... E ta shumë do të pamë vendim gjysor, se si rëndarë, dhe problemi... Jo, pra, duke e shkatruar i rikëset prona, po të tani, kjo është edhe një ngersh juridik, dosha do thosha unë, sepse në fund fundin, ne nuk është që e dim, por këdi... Do rrim do të se s'dim, jo, se si dim një fakt, si shto të zonja Lala që prona, pa është toka, është... Pra, qëllimi mund këtë qënë edhe një tjetër, dosha, mund të qëllimi, mund të jetë edhe për të arrimar, por se pastaj për... për të futë procedurës rindërtimit e rimorjes leje se ka procedura tjetër që... Të gjitha janë të hapura që hipoteza. Fakt është që në orën 5 mëngjesit në Saran, 50 kg tritol kanë tronditur të gjithë qytetin. Imaginoni që ndodhi kjo ngjarje për shkakun në orën 8 mëngjesit. Zoti e desh që të mos kishte viktima. Çfarë do të kishte ndodhur? Kjo duhet na shqetësoj. Zoti e desh që të mos kishte viktima. Mendoj që një llogari e ka bërë ai autori i krimit tani që s'ka desh të... Pamarsi se do shta s'ka logri 100%, se, po s'ka desh që edhe e ti të vendoset në orë kërë ka lizit. Teoria zidhjes me tritol nuk është e mirë, asë nga skush. Normalisht nuk është e mirë, por. Kur them teoria zidhjes me tritol edhe nga organe shtetërore. Ne kemi inate të tila që ka një shtyrë të tensionit të darë në pronë dhe vendoset eksplozimin shtyrë të tensionit. Jo, teoria zidhjes me tritol nuk është gjë e mirë, sepse edhe në rase ke lejuar shteti të ndërtoj dikush një të bëjt dikush një ndërtim pa leje dhe ti tenton të sekuestrosh një pjesë, por një pjesë tjetër, një godin tjetër tenton të arzosh me tritol duke bërë dhe shfaqe televizive, shpesh herë nëzit edhe mëndjen e personave që mund të bëjnë veprime kriminale për të parë dhe në përmjet televizorit se si mund të shkatrohet një plon me tritol. Prandaj, këto teoritë e tritolit shpesh herë... Jo, këto s'kem nevoj se pojë bë shteti, nuk kem nevoj me pa kriminel ka ven eksploziv. Jo, këto isha duke thënë. Se bëven shteti eksploziv, në kemi rastën e... Këto isha duke thënë. Në rase në shojmë që zidhja e një problemi, e një konflikti të mundshëm mes ligjit dhe personit, mes ligjit dhe individit, zidhja duke shtypur butonin e tritolit, japim një shëmbull të keq, japim një shëmbull i cili shpesh herë bëhet i gabuar edhe për vetë qytetarët e Shqipërisë. Okej. Shpresojmë realisht mos ketë qenë kështu, po jam dakord me çka tha prokurori. Publicitet dhe do të rikthehemi të flasim për një tjetër ngjarje kriminale, arrestimin e kreut të klanit Duka, rivali i Ervis Martinajt. Publicitet